Takojmë në studio miq, të rrat për diskutuar për një problematik që në fakt secili për ju që ka vajtur dhe ka vizituar parkun arkeologjik të Bylisit është përballur. Ju referohem infrastrukturës së dobët e natyrisht rrugës që ju është dashur të përshkruani për ta vajtur atje. Natyrisht është një nga faktorët që sipas ekspertëve, të cilët shpeshherë kanë ngritur zërin, konsiderohet që ka ndikuar në kufizimin e numrit të vizitorëve, vendas dhe të huaj, kur i referohemi kësaj pasurie arkeologjike, kulturore dhe jo vetëm, edhe historike në fakt në vendin. Mirë po, kohë të fundit po ndërmerën disa investime pikërisht me qëllimin kryesor për mirësimin e kësaj rrugë, për mirësimin e këtij segmenti më sakt rrugor që do të ndikojë dhe do të sjellë një numër më të lartë të vizitorëve. Detajet e tjera për sa i përket ecurisë në tërësi të këtyre punimeve do të kemi mundësi edhe të diskutojmë me drejtorishën e parkut arkeologjik të Bylisit, Zonja Ornela Durmishaj. Më bashkohet në një lidhje Skype në këtë moment. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Mirëmëngjes. Kënaqësi që jemi së bashku e mandej të flasim në fakt për një zgjidhje siç duket zonja Ornela kur i referohemi mundësisë për të vajtur edhe për të vizituar këtë lloj parku apo? Sigurisht që rruga dhe infrastruktura për të vajtur deri në parkun arkeologjik të Bylisit gjithmonë ka qenë një pengesë, le të themi, për vizitorët. Dhe kjo ka ndikuar jo vetëm në vizitueshmërinë e tij, por njëkohësisht edhe në urinë të gjithë, të themi gjithë pjesës së infrastrukturës në mbajtjes, por edhe të vizitueshmërisë, si të vizitorëve të huaj, por edhe atyre vendas. Në çfarë faze jemi? Po, është të orientohen në territor. Në çfarë faze jemi kur i referohemi këtyre punimeve? Atëre vitin e kaluar kemi ndërhyrjen në segmentin rrugor nga autostrada drejt fshatit Klos, i cili faciliton lidhjen e parkut arkeologjik të Bylisit me autostradën. Kjo ka bërë të mundur që kjo trase ose kjo rrugë e cila u sistemua dhe u bë të themi e aksesueshme nga të gjithë vizitorët me të gjitha mjetet me ta lëvizin, ishte një investim i fondit shqiptar të zhvillimit. Ky segment prej 5 kilometrash nga autostrada deri në parkun e Bylisit, le të themi që ndikoi në lëvizshmërinë ose aksesueshmërinë e vizitorëve. Kurse në këto momente ne jemi pra këtë vit jemi në fazën e ndërhyrjes në një tjetër segment të rëndësishëm nga autostrada drejt fshatit Hekal dhe pastaj drejt parkut arkeologjik të Bylisit nga Berzhi dhe ndërhyrja që do bëhet në këtë segment është ndërtimi i një segmenti të ri rrugor sepse në këtë segment që po flasim aktualisht nuk ka infrastrukturë rrugore, pra është një rrugë e cila do rihapet le të themi ere për të arritur dhe të aksesuar jo vetëm parkun arkeologjik të Bylisit, por edhe fshatin e Kalit, cili është një fshat i cili ofron shumë resurse sidomos për pjesën e agroturizmit. Dhe mund të themi që në tërësi të gjitha ato vështirësi kur i referohemi segmenteve të ndryshëm dhe rrugor për të vajtur në këtë park janë eliminuar. Nuk mund të themi janë eliminuar, po themi që po minimizohen dita ditës, sepse lidhjet, pra, kemi një lidhje të parë e cila është bërë ndërkohë, do kemi një lidhje të dytë e cila do jetë me të gjitha standardet e një rrugë e cila do ketë jo vetëm dy korsi për makinat, po do ketë edhe ndriçim, por njëkohësisht edhe për këmbësorët do ketë hapësirat e nevojshme. E qartë, kur parashikohet të përfundojë gjithë ky projekt? Për këtë nuk mund të jem shumë e sakt, sepse projekti është në fazat e para të rilevimeve dhe për fillimin e ti besoj në fillimet e këtij viti, por besoj që brenda këtij viti ose në fillim të vitit tjetër do jetë e përfunduar. Çka do thotë që kushdo që dëshiron të vizitoj këtë lloj pasurie, nuk do të ketë më justifikime për të nxjerrë? Absolutisht jo. Normalisht nuk ka justifikime për të nxjerrë edhe në këtë momente, sepse aksesimi bëhet edhe nga rruga e vjetër nacionale që lidh qytetin e Pirit me atë të Ballshit dhe pastaj ardhja drejt fshatit Hekal dhe në
ku ndodhet të parkë arkeologjik i Bylisit, por njëkohësisht edhe nga autostrada që njerëzit ku kthehen nga jugu mund të kenë mundësinë të devijojnë dhe të vizitojnë të parkë. E qartë. Sa pritet të ndikojë tek numri i vizitorëve? Ne shpresojmë që zhvillimi i infrastrukturës të japi një impuls akoma më të madh të vizitueshmërisë në parkun arkeologjik të Bylisit. Jo vetëm si një nga themi një nga sitet më të bukur që kemi në teritorin e Shqipërisë, por njëkohësisht edhe vizitimin e gjithë zonës, gjithë rajonit, sepse brenda këtij territori, i cili nuk është shumë i madh, nga parku arkeologjik i Bylisit. Gjithashtu kemi një qytet tjetër antik, shumë të rëndësishëm që është Nikaja. Pra, brenda një hapësire prej 5 kilometrësh, ne kemi dy site shumë të rëndësishme për të vizituar dhe kjo besoj është një nga arsyet e para, le të themi, për të vizituar parkun arkeologjik të Bylisit, por njëkohësisht edhe ambientet përreth, pra kodrat dhe fshatrat përreth, të cilat janë vërtet të mrekullueshme, të themi për natyrën, për pjesën e zhvillimit të bujqësisë dhe blegtorisë, por edhe agroturizmi i cili ka filluar të lulëzojë. E qartë. Dhe sa është numri vizitorëve që zgjedhin këtë lloj parku për një vit, le të kufizojmë në këtë periudhë kohore? Keni një shifër të përafërt? Edhe një lutem. Sa është numri vizitorëve që duan të eksplorojnë parkun arkeologjik të Bylisit? Për shembull brenda një viti. Për periudhën një vjeçare. Nëse i referohemi vitit që lan pas, ne jemi tek rreth 4800 vizitorë. Që ka qenë një vit disi i vështirë kur i referohemi faktit që kemi patur disa masa kufizuese dhe normalisht të kuptueshme për shkak të situatës COVID-19. Por janë kryesisht vizitorë vendas apo të huaj? Le të themi që i kemi 50-50, pak a shumë, por vizitorët e huaj janë ata që shpesher kërkojnë të vizitojnë me ngulmë Bylisin dhe shpesher janë ata që ja kërkojnë edhe agjensive turistike që të fusin në paketat e tyre qytetin antik të Bylisit, sepse ata lexojnë nëpër guidat të cilat i gjejnë, jo vetëm online, por edhe në përmjet gjydave të cilat shtetet ndryshme botojnë për vëndasit e tyre, dhe Bylisi është një nga qytetet antike cila është pjesë përbërse e këtyre gjydave. Dhe normalisht, duke qënë që është edhe një qytet i cili përket kulturës i lire, kjo është edhe një shtys akoma më shumë për vizitorët që të vinë të vizitojnë, duke parë në krahasim për shumë me qytetin antik të Apollonisë, i cili është një qytet i krijuar nga kolonët grekë. Në bashkëpunim të themi edhe me banorët vendas të Ilirë të asaj periudhe. Por Bylisi është të themi një shtys për të njohur identitetin e popullit shqiptar, le të themi, për këta vizitorë që vijnë nga jashtë. E qartë, ndaj dominon le të themi në përqindje kundrejt vendasë kundrejt vizitorëve vendas. Kjo ndikon pak më shumë, por edhe vizitorët vendas nuk janë të pakët, sepse Bylisi përveç qytetit antik ofron edhe një pamje të mrekullueshme të mbilunginën e Vjosës. Njëkohësisht shqiptarët ose jo vetëm shqiptarët, por të gjithë vizitorët, s'ka rëndësi se çfarë kompësie ata kanë, kur vinë në Bylis mrekullohen me atë që gjejnë, me atë që shohin, përtej çfarë do lloj guide në të cilën ai përshkruhet. Tani 4000 vizitorë në vit. Pas le të themi këtij projekti, sa janë pritshmëritë tuaja kur i referohemi turistëve? Minimalisht themi ta dyfishojmë. Ta dyfishojmë. Por, okay. Por që shpresojmë që ky vit sigurisht do jetë më i lirshëm në lëvizjen e vizitorëve, në pandemia ka bërë të vetën, por duke parë edhe politikat që po ndiqen, jo vetëm nga shteti shqiptar, por edhe nga shtetet e tjera europiane dhe botërore, në kuadër të mbrojtjes, por edhe të udhëtimit në mënyrë të sigurt, mendojmë që këtë vit do jetë paksa më e lirë, le të themi, sepse bota po shkon drejt hapjes dhe pas 2 vjet pandemi, ne shpresojmë që ky vit të ketë atë themi bumin ose të tejkalojmë 2019-ën i cila ishte një
të themi, ishte kulmi i vizitave apo i fluksit në teritorin e Shqipërisë, por edhe në parqet arkeologjike. E qartë. Dhe për posë kësaj problematike, zonja Ornella, do të pyes, cilat janë sfidat e tjera me cilat përballen ju në krye të kësaj drejtorie, që keni në kompetencë një park që unë e përmenda, përveç se vlerave arkeologjike, mbar vlera të jashtëzakonshme, kulturore dhe historike në fakt. Atëre, ne si staf kemi të themi si fokus të punës tonë, mirëmbajtjen dhe kujdesin për këto site, për parkun arkeologjik të Bylisë, por dhe atë të Apollonisë, sepse janë dy parqe në një administratë, duke qënë që janë dhe një dy nga parqet më të rëndësishme të teritorit të Shqipërisë, është jo vetëm detyre jona, por është një obligim moral, është një obligim të themi për të mbrojtur dhe për të promovuar kësite. Njëkohësisht detyra jonë jo vetëm mirëmbajtja, por njëkohësisht edhe promovimi. Edukimi i brezave, sidomos atyre të rinj, dhe përçimi i trashëgimisë kulturore dhe kulturës tonë nëpërmjet këtyre promocioneve, por edhe nëpërmjet linjës së edukimit, nëpërmjet botimeve për fëmijët, nëpërmjet planeve edukative të cilët është një program i veçantë, që është edukimi të mes kulturës, apo edhe bërjes apo ofrimit të vizitorëve të platformave digitale për telefonat smart, ku ata mund të marrin informacionin e nevojshëm nëpërmjet dy aplikacioneve. Shumë të rëndësishme, atë të parkut arkeologjik të Apollonisë, atë të parkut arkeologjik të Bylisit. Nëpërmjet këtyre aplikacioneve ata mund të vizitojnë virtualisht, le të themi, këto dy parqe, të marrin një informacion të sakt mbi monumentet, mbi aktivitetet, mbi shërbimet që ofrohen, dhe njëkohësisht i kanë si një guide personale të cilën mund ta kenë kudo herë me vete, si të jenë brenda territorit të parkut të Bylisit, duke vizituar çdo monument, por njëkohësisht duke qenë nga divani i shtëpisë, le të themi, apo nga plazhi ku ata do kalojnë në pushimet. Dhe unë po ndalem pikërisht tek dy prej sfidave që ju përmendë, tek edukimi i brezit të ri dhe tek mirëmbajtja, po e nis pak me të rinj, se shumë akuzohen nga të tjerët, nga aktorë të ndryshëm që nuk kanë shumë interes për të tilla pasurish ose le të themi nuk janë ndër ato vendet e para që përzihen kur i referohemi turizmit. Qëndron si tezë? Është një sfidë shumë e madhe në fakt në këtë periudhë digjitale ku çdo gjë kalon nëpërmjet telefonit, tabletit apo YouTube-it apo rrjeteve sociale. Tani të rinjt shohin përtej atyre që ne ofrojmë në teren, kërkojnë që tereni apo monumenti të vijë nëpërmjet teknologjisë. Dhe ne për t'i afruar akoma më shumë, në për të arsye kemi krijuar këto dy aplikacione. Njëkohësisht edhe Ministria e Kulturës ka krijuar disa aplikacione si që mund të jenë puzzle dhe trashëgimi apo aplikacione për çdo sikle të themi që bëjnë vizitën virtuale duke i joshur të rinë, por njëkohësisht puna jonë është edhe vajtja drejt të rinjve, duke vajtur drejt ambienteve të shkollave për të realizuar or didaktike, por dhe argëtuese njëkohësisht. Pra informuese, argëtuese, ku ata nëpërmjet lojës të informohen, por edhe të afrohen sa më shumë drejt trashëgimisë tonë kulturore dhe për t'i bërë ata që të vinë drejt parqeve arkeologjike, drejt muzeumeve, dhe të kenë mundësi që atë që e shohin nëpërmjet një aplikacioni virtual ose atë që shohin nëpërmjet një liberti, siç kemi bërë libertin për Apollonin, ata ta shohin realisht, ta prekin realisht dhe këtë e realizojmë edhe në përmjet objekteve të cilët ne kemi realizuar në formatin 3D, pra janë një riprodhim, ku fëmijët, dhe jo vetëm fëmijët, studentët, nxënësit e shkollave të mesme, por dhe ata me aftësi ndryshe dhe kenë mundësi ta prekin një objekt, ta njohin nga afër, sepse duke qenë që vizitoni një muze e ketë pa mundur të prekësh një objekt apo të shikosh nga afër se si është i formuar ai. Në këtë mënyrë ata kanë një mundësi për ta kuptuar objektin dhe se si ai
vjen deri në ditët tona. Ka rezultuar strategjie suksesshme? Kjo rruga që keni ndjekur për të arritur tek të rinjt? Unë mendoj që deri diku po, sepse shpeshherë fëmijët dhe të rinjt janë skeptik kur ne shkojmë në ambientet e shkollave ose kur ata vinë tek ne. Por pastaj në fund kuptojnë që janë argëtuar dhe njëkohësisht kanë mësuar diçka dhe bëhen pjesë e asaj ore në të cilët ne zhvillojmë këto lloj aktivitetesh edukative, por njëkohësisht kërkojnë që të jenë përsëri, të rikthehen përsëri. Ne të rikthehemi në shkollat e tyre dhe ata të rikthehen përsëri në ambientet e parkut arkeologjik. Ja keni arritur qëllimin, domethënë. Themi në një farë mënyre po. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, le të themi, sepse në qovë se ne nuk e përqojmë tek të rinjtë, atëherë vdes, stopohet gjitha jo që para arci ta në kanë përqoar ne. Kështu që ne kemi për detyrë t'ja përqojmë brezit të rinjtë, të cilë do jenë ata në të ta artme që do jetë një sfidë, duke parë të gjitha sfidat që kemi kaluar të dy vjeçar, dhe jetë një sfidë dhe për ata për ta mbrojtur, por njëkohësisht dhe për ta përçuar për tej. Edhe brezit që të do vinë pas. Pra, trashëgimia kulturore është shumë e rëndësishme, jo vetëm për identitetin tonë si qenie, por edhe për gjithë trashëgimin botërore. Pra, është dhe Shqipëria është e pasur, është një mrekulli, të cilën ne kemi për detyrë, jo vetëm ta mbrojmë. Edhe në fakt, një nga mënyrat edhe të mbrojturit të kësaj pasurie, përveç se transmetimit dhe edukimit të brezit të ri, lidhet dhe mirëmbajtjen e këtij objekti. Si qëndron situata në këtë drejtim? Atëre, mirëmbajtja, ndërhyrja në monumente, ndërhyrja në territore, ndërhyrja në natyrë, pra janë një kompleks gjërash të cilat nuk përkufizohen vetëm tek pjesa e mirëmbajtjes. Ajo është primare, sepse në qoftë se ne nuk realizojmë mirëmbajtjen ose në qoftë se ne nuk bëjmë këtë pjesë. Atëherë, kjo trashëgimi për të cilën ne luftojmë kaq fort për ta mbajtur gjallë dhe për ta përçuar, domethënë nuk do ekzistonte më. Le të themi që në të dy paqet arkeologjike, si në ato të Apollonisë, por edhe ato të Bulisit, situata është relativisht e mirë, monumentet janë vazhdimisht në kontroll dhe në ndërhyrje të specialistëve, si në ndërhyrje të konsoliduese, por edhe ato të kontrollit dhe mirëmbajtjes si nga faktorët natyror dhe klimaterik, por edhe njerëzor, sepse sezoni turistik ka impaktin e vet dhe fluksi i vizitorëve bën që edhe monumentet ta ndjejnë të gjë. Kështu që ndërhyrjet tona janë të vazhdueshme në kohë reale dhe nuk lëm hapësirë, domethënë që këto monumente ta vuajnë këtë peshë. Nuk ka rrezik në këtë drejtim, do të thuash. Rreziku gjithmonë ekziston, sepse rreziku është natyror, siç janë tërmetet apo stuhit e ndryshme apo edhe përmbytjet. Fatmirësisht përmbytjet ne nuk mund t'i kemi se jemi dy qytete të cilat janë në majën e kodrave, por tërmetet janë një nga faktorët kryesorë, shqitje dhe tereni, të cilat duhet mbajtur tërkohon në ndëzhgjim, sepse reshjet e vrutshme të cilat janë një nga faktor shumë i rëndësishëm, ndikonë në teritor. Dhe kjo jo vetëm bënda dhe parqeve arkeologike, po kudo në teritorë në Shqipërisë. Shumë e vërtet. E mbyllim me një mesazh, fundjava është disi larkë, por ndoshta fakti që është e martë mund të nisim planet në fakt kur i referohemi vendet që mund të vizitojnë familjat shqiptare dhe jo vetëm. Çfarë ke për t'ju thënë këtë mëngjes për parkun? Atëre, unë uroj që e diela e tyre ose fundjava e tyre të jetë edhe në fokus të argëtimit, por edhe të edukimit të fëmijëve, sepse në këtë mënyrë fillon dhe lind ndjeshmëria, ose më saktë edukohet ajo ndjeshmëria për të qenë sa më afër atyre parqeve arkeologjike, por edhe muzeve, të cilët ne na përçojnë atë kulturë dhe atë çfarë ne jemi, duke mësuar ne fëmijët tanë, krijojmë një shoqëri akoma më të civilizuar, një shoqëri akoma më të kulturuar drejt mbrojtjes, por dhe të qenë sensibël për çfarë do lloj
fenomeni. Pra, sa më shumë të rritemi brënda vetës, aq më, më e fort bëhet shoqëria jonë. Shkëlqyeshëm, të falenderoj shumë. Edhe mbi të gjitha të uroj shumë varësi dhe sukses në këtë detyrë. Faleminderit.